trash një video nga një fragment ku i ftuar në studio ishte njeriu më rëndësishëm i PD-së sotme pas Berishës, ku dy gazetar, një prej tyre ish zëdhënëse e kryeministrit Berisha dhe një politolog po e trajtoni numrin 2 të opozitës së sotme si një budallat të vogël, duke e marrë me të mirë, duke i shpjeguar se ato që ai po thoshte nuk ishin fare të bënin me realitetin, se ato që ata po artikuloni nuk ishin ashtu siç ai po i kuptonte e të tjerë. Një situatë surreale ku shë se si partia më e madhe e opozitës për shkakun se nuk ditit të ndahet nga halli personali një njeriu, u mor peng prej ti me kontributin e një turme të verbër të cilët jo vetëm që nuk ishin përgatitur për të përballur me sfida të kësaj natyre, por në një periudhë të shkurtër kohore u budallalepsën të gjithë me shpresën të shohim ku do dalim pas zgjedhjeve. Zhvejku do thoshte mirë që u çmendëm, por përse të gjithë në një ditë? Nuk janë vetëm këta personazh që njihen për nivelin e tyre mediokër si e vetmja garanci për të bërë karrierë dhe për të ngjitur në shkallët e larta të politikës modelit Berisha, por është për të vënë kujun kur shes se si profesor universiteti apo intelektual me profil akademik dhe qytetar janë në garë me modelin e mësipërm se kush të serviloset dhe të lëshoj broçkulla nga më absurdet. Kjo është fatkeqësia e një partie që në nisje synon të ishte përfaqësuese e botës akademike, e studentëve dhe intelektualve, ndërsa në bitisjen e saj, Berisha e shndëroi për shkak të hallit të tij personal në një parti anakronike të pakuptuar nga pjesa më e madhe e shoqërisë dhe në një parti ku përfaqësuesi më i rëndësishëm politik, i cili në mungesë të Berishës do të drejtojë fushatën në të gjithë Shqipërinë, trajtohet në studio televizive si një budallaj i dobishëm që as nuk kupton as nuk kuptohet.